Seanca gjyqësore ndaj më shumë se 300 të pandehurve u hap në një bunker të ndërtuar posaçërisht për këtë ngjarje në terrenin e një parku industrial në Kalabri. Ndrangheta ka pothuajse monopolin e importin e kokainës në Evropë, tha para gjykatësve prokurori Nicola Gratteri. Hetuesit thanë se Ndrangheta ka krijuar baza në pjesën më të madhe të Evropës perëndimore, veriore dhe qendrore, si dhe Australi, Amerikën e Veriut e të Jugut. Gjithashtu ajo është aktive edhe në Afrikë. Le mafie italiane sono sempre più presenti nel centro nord Europa. Mafia italiane gjithnjë më shumë është e pranishme në Evropën qendrore, lindore dhe veriore, ku ata shesin kokainë dhe merren me pastrimin e parave. Në këto vende sistemi i drejtësisë nuk është i fortë, por mbi të gjitha ato nuk dinë ose nuk kanë vullnet politik të luftojnë kundër fenomenit të pastrimit të parave. Gjyqi është rezultati i hetimit të 12 klaneve të lidhura me një udhëheqës të dënuar të Ndrangetës. Në mesin e akuzave të ndryshme që po merren në shqyrtim nga gjykata, janë trafikimi i drogës dhe armëve, zhvatja dhe sindikatat mafioze, një term i përdorur në kodin penal të Italisë për antarët e grupeve të krimit organizuar. Të tjerët akuzohen për bashkëpunim me Ndrangheten, pa qenë antar të saj. Decenni fa, parlare di Cosa Nostra o dire il termine Ndrangheta. Dekada më parë njerëzit kishin frikë nga Cosa Nostra ose Ndrangheta, fjalë që përshpëriteshin vetëm në dhoma të fsheta rreth Uxhakut. Sot ne po fillojmë të flasim hapur në mes të ditës për këtë. Në dy vitet e fundit ne kemi parë një rritje të ankesave nga bizneset, qytetarë të friksuar, viktimat e fajdeve, njerëz që janë lodhur nga frika për Ndrangetës, de usurati, di gente che per anni ha subito la cappa della 'Ndrangheta. Bunkeri në Lamezia Terme është i madh dhe i pajisur me shumë ekrane në mënyrë që pjesëmarrësit të mund të shohin më mirë procesin gjyqësor. Dhoma ku po zhvillohet gjyqi është e pajisur me tavolina të shumta për të mundësuar pjesëmarrjen e rreth 600 avokatëve, duke respektuar rregullat e distancimit fizik për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Gjyqi pritet të zgjasë të paktën një vit. Prokuroria ka njoftuar gjykatën se shpreson të therrasë më shumë se 900 dëshmitarë.